Ka nisë mbrëm në Ulqin Skena Verore, një festival ndërkombëtar me traditë 30 vjeçare. Me koncertin e artistës e njohur Manjola Nalbani, nisi ngjarja më rëndësishme kulturore në komunën e Ulqinit të gjatë sezonit turistik, festivali Skena Verore 2021. Është një festival që në çdo natë transmeton kulturë në sektor apo në format të ndryshme për njerëzit dhe konsideroj absolutisht si një nder që isha sonte në natën e parë të hapjes së këtij festivali. Skena Verore është festival ndërkombëtar i cili me një traditë më shumë se 3 dekada, në skenë të hapur të bën artistë të shquar, të cilët shpalosin vlerat artistike, muzikore e etnokulturore. Skena Verore tashti feston edicionin 34, edhe gjatë një muaji do të kemi manifestime të ndryshme kulturore në muzej. Festivali ka karakter rajonal. Do të thonë që bëjmë pjesë grupet muzikore, teatro të ndryshme nga Bosnia, nga Kosova, nga Shqipëria, nga Mali i Zi. Edhe do të kemi fatin të dëgjojmë disa me të vërtet edhe këngëtar shumë të njohur, por edhe instrumentist shumë të njohur si klasik dhe normal që edhe disa shkrimtar shumë të mirë. Ky festival i cili përgjat një muaji në ambientet e kalas shekullore do të përcjell vlera dhe ndjenja kulturore, mundësohet nga komuna dhe organizata turistike e Ulqinit.